La dë me Muaj Ramazanit në historinë islame njihet edhe si muaj i fitoreve dhe muaj i çlirimeve. Prej çlirimeve më me vlerë në historinë islame llogaritet edhe çlirimi i Mekës. Kjo ngjarje e madhe e cila kishte ndodhur në vitin e 8 Hijri në kohën e pejgamberit ton Muhammedit alayhis salam, pra në periudhën medinase. Kjo ngjarje kishte ndodhur pas një periudhe të gjatë kohore të sakrificës të mundit përpjekjeve të mëdha, përballjeve me padrejtësi dhe shtypje të popullatës Mekase ndaj muslimanëve, qysh në periudhën Mekase 13 vite, po ashtu edhe në periudhën Medinase 8 vite deri në çlirimin e Mekës. Sikur çlirimi i Mekës dëshiron të bën me dije se është një shpërblim për të gjithë ata të muslimanë të cilët ishin përballur edhe kishin bërë durim edhe ishin mbështetur në Allahun Dhul Xhelal në tejkalimin e situatave prej më të ndryshmeve. Thënë ndryshe, çlirimi i Mekës nuk duhet llogaritur se ka qenë një rastësi. Çlirimi i Mekës paraqet edhe disa prej mësimeve nga të cilat ne muslimanët gjithherë duhet i rikujtojmë në mënyrë që të përfitojmë. Prej atyre mësimeve mund të veçojmë edhe kujdesin e pejgamberit alayhis salam ndaj Mekasve, përderisa kishte konflikt shumë vjeçar mes të dy palëve. Muhammedi alayhis salam kishte përgatit ushtrin e ti që të niset për të bërë çlirimin e Mekës, mirë po nuk e kishte paraqitur si lajm i shpallur në mënyrë publike, edhe pse të gjithë muslimanët e dinin se pejgamberi alayhis salam do të niset në drejtim të Mekës. Gjithashtu rrugën të cilën e kishte marrë pejgamberi alayhis salam prej Medinës në drejtim të Mekës ishte e ditur për të gjithë se ajo rrugë qonte në drejtim të Mekës. Mirë po jo duke u publikuar para masës se ky do të jetë synimi i pejgamberit alayhis salam. Ku qëndron urtësia e mos publikimit të këtij lajmi ose të kësaj strategjie, qëndron në kursimin e jetës së Mekasve. Për shkak se pejgamberi alayhis salam sikur dëshironte që të mos ju jepte rast Mekasve që ata të përgatiten për të bërë një rezistencë të mundshme. Nga se rezistenca në këtë rast do të kishte me qenë fatalitet për të gjithë Mekasit, të cilët nuk do të kishin pasur mundësi në asnjë mënyrë të përballeshin 20.000 ushtarëve të përgatitur nga ana e pejgamberit alayhis salam. Reflektim i kësaj kategorie llogaritet edhe pjesa e strategjisë së pejgamberit alayhis salam kur ju thot të gjithë muslimanëve pak para se të hynë në Mekë, përkatësisht në periferi të Mekës, që të gjithë muslimanët ta ndezin nga një zjarr. Zjarr i cili ka lëshuar një ushtim jashtëzakonisht të madhe që ka ndikuar në demoralizimin e Mekasve për të bërë rezistencë. Nga se një rezistencë e tillë do të kishte me qenë e dëmshme për Mekasit si në këtë botë, por edhe në botën tjetër. Kursimi jetës së tyre ju kishte dhënë rast atyre që të shohin më pas Islamin nga afër, edhe më pas të interesohen për rreth vlerave të Islamit, ta përshafojnë fenë Islame që të shpëtojnë në këtë botë dhe në botën tjetër. Prej mësimeve të nxjerrura nga çlirimi i Mekës, llogaritet edhe kujdesi pejgamberit alayhis salam edhe ndaj fiseve të tjera arabe jashtë Mekës. Ashtu siç njihen fiset arabe në periudhën përkatëse se ishin pasuese të fisit Quraysh, atëherë me çlirimin e Mekës ishte thyer edhe tehu i rezistencës së fisit Quraysh. Kur rezistenca e fisit Quraysh ishte thyer, atëherë nënkuptonte edhe lehtësimi i punës së fiseve të tjera pasuese të fisit Quraysh. Blen të theksojmë edhe
Tjetër madhështor që zbërthehet nga çlirimi i Mekës është edhe ndihma nga ana e Allahut të Madhruar, e cila ndërlidhej me ofrimin e të dhënave sekrete të njërit prej sahabëve që kishte bërë një lëshim në përpjekjen për ta informuar parin kurejshite për planet e pejgamberit alayhis salam. E që është fjala për Hatib ibn Ebi Belta, i cilja kishte dhënë atë letër një gruaje të quajtur me emrin Këndu për ta informuar popullatën Mekase. Mirë po ky gest, përveç që ishte informuar pejgamberi alayhis salam nga ana Allahut Dhul Xhelal dhe e kishte gjetur atë letër nga ajo grua nëpërmjet dërgimit të sahabëve, disa prej sahabëve, e kishte qortuar sahabion e nderuar Hatib ibn Ebi Belta. Me çlirimin e Mekës, nënkuptojmë çlirimin e popullit të saj, me çlirimin e Mekës nënkuptojmë gjithashtu edhe çlirimin e Qabes, çlirimin e fisit Quraysh, po ashtu edhe të fisëve të tjera arabe. Me rastin e çlirimit të Mekës, dëshmohet edhe falja e pejgamberit alayhis salam për ballë armiqve të tij, të cilët e kishin ndjekur, e kishin persekutuar, e kishin kërcnuar për vite të tëra në të kaluarën. Kjo dëshmohet kur pejgamberi alayhis salam hyn në Mekë, duke qenë i modest edhe duke qenë i përkulur ndaj mëshirës dhe ndihmës edhe përkrahjes së Allahut Dhul Xhelal, kur ai viziton edhe Qabën, vërin se ajo ishte ngulfatur me 360 idhuj të cilët i thënë të njërin pas tjetrit, duke lexuar ajetin kuranor Bismillahirrahmanirrahim, wa qul jaa al-haqqu wa zahaqa al-batil inna al-batila kana zahuqa, dhe thuaj ka ardh e vërteta dhe është qërënjos e kota, me të vërtet e kota është gjithherë e qërënjosër. Me përfundimin e thyrjes së idhujve, vërin pejgamberi alayhis salam se populli Mekas ishte tubuar pranë Qabës duke prit vendimin përfundimtar të pejgamberit alayhis salam që do ta publikonte përballë tyre. Pejgamberi alayhis salam të pranishmëve u kishte thënë se çfarë mendoni që unë do të veproj ndaj jush, ata ishin përgjigjur se do të jesh shumë i mirësjellshëm nga se ti je një djalë fisnik i një familjeje fisnike. Muhammedi alayhis salam shtoi dhe ju tha: shkoni se ju jeni të falur. U a lexoi ajetin kuranor të cilin Jusufi alayhis salam u kishte thënë vëllezërve të tij, Bismillahirrahmanirrahim, la tathriba alaykumul yawma yaghfirullahu lakum wa huwa arhamur rahimin. Nuk ka për juve sot qortim. Allahu juve ju falë, vërtet ai është mëshiruesi më i madh. Këtu vërejmë se si Jusufi a.s. i kishte falur vëllezërit e ti, kurse pejgamberi a.s. kishte falur popullin e ti.